Dhjetëra banor të fshatit Daullas në Bashkinë Fier kanë protestuar ditën e sotme për rrugët e amortizuara, të cilat nuk kanë njohur asnjë investim prej dekadash, duke u kthyer në shqetësimin më madhor të përditshmërisë së tyre. Gjithashtu edhe automjetet pësojnë defekte të vazhdueshme për shkak të gropave dhe terrenit të amortizuar. Të indinjuarat apohojnë se 200 familje jetojnë mes baltës e gropave të mëdha, ndonse janë taksapagues të rregullt. Cop, tash sa vite që jam unë këtu që jetoj këtu, unë jemi cop. Mo vjen ujtë nga lagja parë më futën në portim, unë çdo mëngjes me fshes me leck, pastaj u borin tim. Ne nuk kemi bashkë me një shtet këtu që një rrugë shtrohet e një nuk shtrohet. Ne na vjen turp na shohin kush vjen kush nga Tirana, si kemi njerëz në Tiranë, shikojnë rrugën tonë këtu s'futen dot. Vjen çunat nga Belgjika, i lanë makinë të rrugës se s'vin këtu. A është turpi i Zotit, më. Në 2026 tjetë katastrofë rruga. 2026 mos kemi çfarë rrugë vëmë në shtëpi. Ne nuk dalim nga shtëpia, nga ujë nga gjitha. Mund të shikoni poseta, shikoj se janë me poseta. Shikoj posetat, e ujë të zeza komplet, është turp ta marrë vesh një, nuk e di. I kam thënë kryplakun fshatit, e kam ngritur këtë moment ka thënë kryplakun fshatit. E kam ngritur, po çu është ngritur valla, po merr din. S'kam çfarë bëjmë thotë kryplakun fshatit, po ku do vetë ngojmë? Komuna, jo po komuna s'kemi gjendorën, ku do vëm? Nëse ku do vëm? Unë jam banor këtu, jam dhe emigrant, punoj dhe jashtë në Gjermani. Rruga është bere pa kalueshme, këtu nuk kalon dot me vetur. Ne kur vim që andejnë vend të marrim ndonjë makinë të mirë që të vim këtu të lëvizim, unë kam ardhur me fugon se më njoftuan komshin që rruga është e pa kalueshme. Nuk mund të kalojmë. Banorët thonë se shqetësimet i kanë adresuar disa herë, jo vetëm pranë bashkisë, por edhe tek njësia administrative, madje edhe tek kandidatët për deputet dhe për kryetar bashkie gjatë fushatave elektorale. Por deri më sot kanë marrë vetëm premtime boshe dhe asnjë zgjidhje konkrete në terren. Taksat po i paguajmë shtetit. Këta po i paguajmë. Unë sakat, si këto sakat e ki. Unë rëzanesh atë ngerim posuit, se vezoti mu qoma. Sa ju dëmton juve në përditshmërinë tuaj? Mu, si pensionist jam, të pakta 100.000 lekë çdo muaj mik vetëm e pa një makine. Se son hecë kam, dal me makinë. 100.000 lekë këta, ja, me shashar. Çdo muaj i hadreshi, jo gumina, jo goba, jo pashtazes. Mu si pensionist. Jeni ankuar ju për këtë situatë? 20 herë. Kam shku në komunë, kam shku në bashkie. Vim sot e vim nesër. Do vinë të bend, taksa paguan, tëra që janë në rregull. Asgjë nuk është bërë dhe se kur do bëhen këto gjëra nuk e di. Përballë kësaj situate, ata apelojnë për investime në zonën e tyre, teksa theksojnë se është e papranueshme që duke qenë vetëm 1 kilometër larg qytetit të jenë lënë tërësisht në harresën e investimeve.